prohesh ose futeshin teknologji të tjera, ne i zvendësonim. Po cilësia këtyre municioneve, si ka qenë? Një lloj sipas standardeve ndërkombëtare. Ne punonim standarde të larta. Ne punonim kryesisht me 2 standarde. Në fillim kemi patur standardin rus, pastaj standardin kines ishte po një vazhdim i standardit rus, i cili është i një lloj me standardet e tjera ndërkombëtare. Për ta mbyllur diskutimin për Poliçanin, gjithë ajo dije, gjithë ajo njohuri është ruajtur sado pak, mua më duket sikur pak sikur zbehur, zhdukur, nuk e di. Poliçani mori një goditje totale mbas viteve 90. Ngelëm pa punë, njerëzit llogarit 5-6.000 veta që një qytet që mbahesh vetëm me këtë industri. Njerëzit ikën. Dhe ikën specialistët, kishin vite. Ndërkohë është e habitshme se është një industri e cila mund të shërbente edhe në demokraci shumë mirë. Shumë mirë. Nuk ishte pse të shkatërrojë një gjë me kaq vlerë, po. Ky është tjetër diskutim. Atje mund të prodhojë jo vetëm fishek, po edhe gjëra të tjera që të tipit? Të gjithë llojet e industrisë mekanike që ka nevojë vendi, ajo mund t'i bënte shumë mirë me atë sistem teknologjie që kishte atje. Po duhesh prishur dhe u prish. Ka mbetur ndonjë gjë apo nga këto që më thoni? Domethënë aty janë shkatruar zonat se ishin zona të ndara. Fonderia më vetë e gjitha me radhë. Zona kimike, më duket zona D, ku bësh gjithë përpunimi kimik i gjithë prodhimit, ka dalë jashtë loje. Dhe ka ngel shumë pak, do me thënë këto rreth 10% e kapacitetit të uzinës ka ngel sot që punon. Janë bërë vjedhje masive, për shembull vjedhje bronzave që vazhdon historia në gjyqe. Stafi që erdhi pas viteve 90 e kishte mendjen vetëm për të vjedhur. Për shembull, vetëm në bronze, që vazhdon një histori në gjyq e nuk po zgjidhet, janë vjedhur rreth 500 tonelata bronz. 500 tonelata? Tonelata bronz cilësor. Po ku kanë vajtur? Kanë ikur jashtë shtetit? Janë shitur jashtë shtetit. Kontraband me siguri. Patjetër. Me çmimet lira e tjera, sepse ishte një mall i trashëguar dhe ishte si mall kot, nuk ishte gjë shqiptarëve. Dhe kështu u shkatruan rezervat e lëndëve të para, e tjera, dhe ne trumbetonim e të madhe që po zhdukim rezervat e mbetura nga komunizmi. Ndërkohë ato ishin me shumë vlerë. Tani, në qoftë se do ringrihet, ka probleme të mëdha për furnizimin me lëndë parë. Po ju sjell një shembull. Për shembull, TNT-ja për municionet prodhohesh tek ne në mjeks. Lëndë plasëse. Lënda plasëse. Për ta blerë atë sot në tregun ndërkombëtar, këto ditë është 6.000 euro toni. Sa ka patur Shqipëria? Ne prodhonim qindra tonelata në mjeks për ushtrinë dhe për eksport. Një pasuri e jashtëzakonshme, edhe eksport. Me që kaluat e mjekësit. Lëndët plasaj ne i eksportonim. Ka të mira kanë qenë. Çfarë prodhonte Shqipëria? Ja, që jemi këtu. Kalojmë te mjeksi, pra, në Elbasan. Po, barutin që donte kombinati Poliçanit për prodhim municioni, prodhohesh në mjeks. Të gjitha llojet e barutit. Ka qenë zinxhiri i gjithë. Pra, ishte cikli i mbyllur. Dhe baruti sot është 200.000 euro toni në tregun ndërkombëtar. 200.000 euro toni. Ne e prodhonim në vend. Pra, janë këto probleme që kërkojnë një financë shumë të madhe. Edhe shteti ngec përpara këtyre. Se po të ishin ruajtur, i kishe mbyllur, i kishe konservuar, i mbaje në graso të gjitha pajisjet, mund t'i rihapje sot me pak financime, ndërsa tani do e fillosh nga... Po historia e mjekësit në Elbasan si ka qenë? Edhe mjeksi ka filluar, edhe mjeksi ka qenë një fshat. Është akoma. Ka qenë një fshat i humbur. Në vitin 1960 dhe aty filluan të u projektua për ngritje të industrisë ushtarake. Dhe filloi prodhimi i barutit, baruti për çifte, baruti zi i thjesht. Pastaj erdhi gradualisht duke u përsosur 1966-67. Paralel me ngritjen e Poliçanit filloi mjeksi.
Dhe erdhi gradualisht derisa në vitet 1980 u ble një teknologji moderne e fundit fare nga kompania Bofors suedeze. Është njëshi në botë për prodhimin e lëndëve të plasëse. Është kompania numër 1 për sasi dhe cilësi. Dhe shumë vende blejnë teknologjinë te kompania Bofors. Kostua e teknologjisë ka qenë në vitet 1981 përfundoi ndërtimi i mjekësit, teknologjia e marrë nga Boforsi ka qenë $120 milion në atë kohë. Do më thënë disa $100 milion me vlerën e sotshme. Teknologjia ishte shumë e përsosur. Gjithçka drejtohesh me kamera dhe telekomandë në atë kohë. Sepse vetë procesi i prodhimit lëndëve të plasëse paraqit shumë vështirësi dhe rrezikshmëri të lartë. Dhe prandaj ajo kompani e ka organizuar në formë të tillë që prodhimi ndiqesh me kamera. Ndërhyrjet njerëzore kanë qenë të pjesshme dhe për të evituar çdo lloj aksidenti që ndodh edhe në proceset kimike, edhe në proceset njerëzore të jenë minimale. Dhe aty prodhohesh TNT-ja, trinitrotoluoli, nitroglicerina, për të cilën tregon edhe legjenda, të gjithë llojet e baruteve që kishim nevojë për armatimin e lehtë, për artilleri e tjera me radhë, llojet të ndryshme të dinamiteve që duheshin për minierat dhe për thyrjen e gurëve në gurore e tjera, për të cilat kishim kërkesa nga shumë vende të Evropës. Deri ku eksportonte Shqipëria lëndë plasëse? Si ka qenë? Fillojmë në Irak. Deri në Irak. Në Egypt, Greqi, Austri. Austria, për shembull, kishte një kontratë me mjekësin që furnizoheshin një lloj i veçantë dinamiti për granitet që ka Austria, për thyrjen e gurëve, për ndërtim. Dhe prodhohesh aty një lloj dinamiti i veçantë për ata. Në shumë vende Turqia mirte TNT-n për prodhime, për probleme ushtarake. Pra dhe Turqia blente. Po, blinte. Gjitha vendet të zhvilluara. Gjithë vendet e zhvilluara. Deri nga Shqipëria e vogël. Dhe tani ka ta ndisën këtë. Tani është prishur fare, mos gaboj. Është dëmtuar shumë, ka teknologjia shumë pajisje kanë dalë jashtë përdorimit, nga ndërhyrjet e jashtme dhe do një investim të madh për ta ringritur. Dhe në qoftë se do ringrihet, duhet patjetër të lidhesh me kompaninë Bofors, sepse duhet studiuar çfarë pjesë mund të ekzistojë dhe të shfrytëzohet dhe çfarë duhet blerë re. Është një investim. Ka patur zotja Bilaj në mjekës, sepse lëndët plasëse janë me rrezikshmëri të lartë. Ka patur aksidente, mund të kenë ndodhur 1-2 aksidente kur janë dëmtuar disa njerëz, disa vajza që punonin në një repart, jo për fajt kësaj, po një defekt teknologjik. Atje shumica është një teknologji e vështirë, do shumë kujdes. Do shumë kujdes e tjera, dhe të gjithë sistemet mbrojtëse funksionuan në mënyrë të përsosur, po aksidente ndodhin dhe një pjesë e madhe e teknologjisë është prej qelçi. Ku në tavanin e një sale operimi u thye një pajisje qelçi. Po aty kalonin acidet që duhen për procesin kimik, acidi nitrik, dhe krijoi një situatë shumë të vështirë. Punonjësit që ishin poshtë nuk e pandeni një gjë të tillë. Megjithatë, sistemi i sigurisë funksionoi, sepse ishte llogaritur, domethënë që në qoftë se ndodh një aksident i tillë, anash në faqet e murit janë dushe me ujë që presin acidin që mund të bjerë nga lart.
dhe nuk i jep mundësi që të dëmtohen njerëzit poshtë. Funksionuan të gjitha, megjithatë pati dëmtime të pjetshme nga 4-5 punonjës, të cilët u trajtuan, u quan dhe jashtë shtetit për të shëruar plotësisht, po ishte një defekt që nuk parashikohesh, por që ndodhin këto. Jo për faj njerëzor që u thye një pajisje që nuk ishte parashikuar. Po lëndët e para nga bleshin, nga merreshin? Lëndët e para ne i prodhonim në vend, sepse organizua prodhimi në shkallë vendi që të furnizosh kjo industri me lëndë para vendi. Për shembull, për të prodhuar tën